Tema 6. Arti, kultura, besimi, letërsia dhe arsimi në arbërinë mesjetare. Arti, kultura, letërsia dhe arsimi në arbërinë mesjetare. Gjatë periudhës mesjetare ndodhën ndryshime të rëndësishme në arbëri, edhe në fushën e artit, kulturës, letërsisë, arsimimit dhe besimit fetar. Kalimi i trojeve arbërore nga sundimi romak në ato bizantin, si dhe 12 slave, patën ndikimin e tyre edhe në fushën e artit, kulturës dhe besimit fetar. Gjatë kësaj kohe, ndodhi dhe kalimi nga ilirët tek arbrit, i dëshmuar si proces vazhdimësie, por në kushtet e reja të krijuara. Arsimimi. Gjatë periudhës mesjetare, shumica e popullsisë arbërore, si në shumicën e popujve të Ballkanit, kishte mundësi të pakta për arsimim. Realisht, mungonin shkollat klasike dhe rolin e tyre luanin shkollat fetare, të cilat funksiononin pranë kishave, katedraleve dhe manastireve, ndërkohë që në fshatra nuk mund të bëhej fjalë për pranitë shkollave. Shkollat fetare ishin organizuar në dy cikle, cikli ulët ku zhvilloheshin lëndë të tilla si didaktika, gramatika dhe retorika, dhe cikli i lartë me lëndë të tilla si aritmetika, gjeometria, astronomia dhe muzika. Në trojet arbërore, shkollat të tilla funksiononin në Durrës, Berat, Ohër, Tivar, Shkodër, Drisht, Glavinic, Mesopotame të tjerë. Përsa i përket gjuhës, mësimi zhvillohej në gjuhën greke, në institucionet fetare të besimit ortodoks, dhe gjuhën latine, në institucionet fetare të besimit katolik. Sigurisht, vetëm një pjesë e kufizuar e fëmijëve kishin mundësi të frekuentonin këto shkolla. Në fshatra, situata ishte edhe më e vështirë, pasi në shumicën e tyre, i vetmi person i arsimuar ishte prifti i fshatit, qoftë ky ortodoks apo katolik. Mësimi jepej nga prifrinë ose murgjër, të cilët jo rallë merreshin edhe me art, shkencë dhe letërsi. Një numër i kufizuar njerëzish arsimoheshin në Bizant, Venedik, Ragusë, Napoli dhe Rom. Mungesa e shkollave fetare dhe laike në gjuhën shqipe ndikoi negativisht në lindjen dhe përhapjen e shkrimit shqip. Arti. Shpreha kryesore e artit gjatë periudhës së mesjetës ishte arti religjioz. Kishat dhe manastiret ishin jo vetëm mbatra të arsimit, por dhe të artit. Arti kryesor në këto institucione fetare kishte të bënte me arkitekturën e tyre, ku përdoreshin kolona, kapitele, arkada e të tjerë. Një nga shprehjet më të dukshme të artit në institucionet fetare, sidomos në bazilikat, ishte zbukurimi dyshemes së tyre me mozaik shumë gjyrësh, ku dominonin skenat religjioze. Por nuk mungonin skena nga jeta e përditshme dhe motivet zbukuruese gjeometrike, bimore dhe nga bota e kafshme. Dëshmi të rëndësishme nga këto monumente janë zbuluar në qytetin antik të Byllisit, ku në 5 bazilika të tij ndodhen rreth 1000 metra katror dysheme të shtruara me mozaik shumë gjyrësh. Bazilika të tjera të pasura si me element arkitektonik, ashtu edhe me mozaik, janë ato në Arapaj të Durrësit, Linë, Pogradec, Butrint, Amantja, Paleokastër, Tushemisht e të tjerë. Përveç zbukurimit arkitekturor dhe dyshemeve me mozaik të ndërtimet fetare, sidomos gjatë periudhës bizantine, shtohen pikturimet e mureve, afresket dhe pikturimi në dru, ikonat. Nga pikpamja arkitektonike, kisha ortodokse kishin ndikim bizantin, ndërsa ato katolike ndikim roman. Perandorët bizantin futën në ikonografin kishtare paraqitjen e figurës së tyre dhe të familjarve duke identifikuar veten si përfaqësues të Zotit në tokë. Arkitektura e ndërtimeve civile ishte më e kufizuar. Banesat në fshat ishin zakonisht të vogla, të thjeshta, ndërsa banesat e fisnikëve dhe shtesës së pasur në qytete ishin më të mëdha dhe më komode. Materiali kryesor i ndërtimit të banesave ishte guri dhe druri, shpesh të kombinuara midis tyre. Si pasojë situatës së trazuar, ndërtimet me karakter mbrojtës njohën përhapje dhe zhvillim, veçanërisht gjatë shekujve 5-6, kur perandori bizantin me origjinë ilire Anastasi ndërtoi një mur mbrojtës të fuqishëm në qytetin e tij të lindjes Durrës, dhe perandori tjetër, po me origjinë ilire Justiniani, ndërmori një fushat ndërtimi të fortifikimeve të vjetra të dëmtuara dhe në ndërtimin e atyre të reja. Ndërtimet me karakter mbrojtës ishin kryesisht kështjella, si ato në Berat, në Shkodër, në Lezhë, Shurdha, Kruj,
rodon, petrel, kanin. Krimtaria gojore dhe letërsia e shkruar është një nga format më e gjata të transmetimit të krimtarisë popullore e shprehur nëpërmjet baladave, eposit, gojdhënave, fjalëve të urta popullore, përrallave, bejteve e të tjerë. Rëndësia e krimtarisë gojore në kushtet e mungesës së letërsisë së shkruar shqipe deri në shekullin e 15 bëhet akoma më e vyer. Janë të njohura eposi Kreshnikëve, Muji dhe Haliri dhe balada e Kostandinit dhe Dorontinës që i bën një hon rezistencës së arbëve ndaj ekspansionit slav. Letërsia e shkruar gjatë mesjetës kishte kryesisht karakter fetar e dëshmuar sidomos nëpërmjet librave që njihen si kodikët dhe kronikave kishtare. Me gjithë karakterin fetar, në disa raste, kronikat japin informacion edhe për ngjarje ofetare si në rastin e peshkopit Mihail nga Devolli, i cili në një prej kronikave të tij përshkruan luftime midis bizantinëve dhe bulgarëve, ndërsa një peshkop tjetër, Teofiliat i Ohrit, në kronikën e tij jep informacion për banorët e kësaj peshkopate. Edhe kodikët, të cilët fillojnë të shkruhen nga shekulli 6 deri në shekullin 13, krahas aspektit religjios ungjive, japin informacione për jetën e përditshme si dhënia e së drejtës, trashëgimia e pasurisë, si rezultat i martesës ose ndarjes së të tjerë. Disa prej kodikëve të shkruar në trojet arbërore për vlerat e veçanta që përfaqësojnë, janë shpallur pjesë e trashëgimisë kulturore botërore, siç janë kodikët e Beratit. Gjuha e shkruar e përdorur në trojet arbërore ishte greqishtja dhe latinishtja në varësi të përkatësisë fetare apo zonës së influencës. E njëjta gjë mund të thuhet edhe për administratën qeverisëse dhe ato të principatave arbërore. Kështu, kisha ortodokse dhe administrata bizantine përdorin gjuhën greke si disa principata në jug, si ajo muzakajve e artës e të tjerë. Ndërsa kishat katolike, manastirët dhe administrata anxhuine, si dhe principatat arbërore në veri, si ajo e balçajve, përdorin si gjuhë të shkruar latinishtën. Bëhet fjalë gjithnjë për gjuhën zyrtare dhe për ato që flitesh në ritet fetare, pasi banorët në komunikimin midis tyre përdorin gjuhën arbërore. Mjeshtrit popullor. Të gjitha realizimet në monumentet e trashëgimisë kulturore të periudhës bizantine janë vepra të mjeshtrëve arbëror, të cilët shquhen për nivelin e lartë si në ndërtim, ashtu dhe në arkitekturë, afreske, ikonografi, skulpturë, skenat me mozaik dhe deri tek veshjet e kohës. Niveli i lartë i realizimit të këtyre veprave arkitekturore dhe artistike dëshmojnë praninë e shkollave arbërore në fushat përkatëse. Njëri prej këtyre mjeshtrëve ka lënë dëshminë e tij në realizimin e epitafit të peshkopatës së Glavinicës në Ballsh, një vepër e rrallë për kohën.